Olsi Byllyku i bën diss Top Channel me këngën e re. Në përmjet një postimi në llogarinë personale në Instagram, Olsi Byllyku ka njoftuar se ditën e sotme do të publikoj projektin e ti muzikor më të ri, që si të shquet, dryshe si një thumë dhe i medias Top Channel. Rikujtojmë që Olsi ishte pjesë e formatit të Big Brother VIP 3, por rukëtimi ti ishte aq i shkurtër dhe doli i brënda 2 javësh. Her pas here, është parë të thumbojnë e produksionin, ku si pas Olsit, ata ishin arsyeja e eliminimit të ti nga formati dhe jo në të vërtet publiku. Komenti i ti: isha duke menduar sot se ndoshta ju vjen pak për të qeshur, po si përfunduam kështu ne, me të qeshur e me të ngjeshur, Kalifornia u mbyll, dalëm pa punë, pa rrogë, pa gjë, me skatë rrugëve, dhe si përfunduam kështu ne? Ikëm tek topi për më mirë në nxorën për 2 javë, do me thënë nxori populli, se s'ka lidhje topi me atë pjesë, as produksioni, po hajtë qyshyrë, tani u kam juve, mërzitë në njëra të shpisë, shprejë Olsi.